Faleminderit Mr. Gjeth Blonta, keni munguar dhe ju kemi munguar, po tashmë do t'gjojmë në... Në 135.5 MHz dhe në Alpazar Televizion. Është një sezon i gjatë, një sezon i mundimshëm, do thoja, unë deri diku për shkak të... Sidomos për ne që tashmë jemi edhe pa mbështetje, pasi banjot publike çlirimi vendosën të largoheshin nga ne, kështu që ata na lanë vetëm fladin e biznesit të tyre. Nuk ka nevoj për kaq shumë detaje, Tobi. Tash për ta ditur. Unë dua t'ju them vetëm që jeni të lutur të reklamoni biznesin tuaj këtu tek ne, se jemi drejt mbylljes. Nëse, ne për ju kemi përgatitur rubrikën më të re sportive. Se së sport, Zdroms në 1.000. Në fakt e kishim lënë në Zdroms sport, por nëse që rëndësit ka, futbolin në Shqipëri është në pik të alit, kështu që ne kemi tëftuar zotin Çajniku, i cili është një trajner futbolin në kategorinë superiore në Shqipëri. Mirë se vjen zoti Çajniku në 1.035.5. Mirë se vjen zoti Çajniku. Në fakt, zoti Çajniku, qa ishte kjo që sa përbët? Më është bërë si vesë, kam qenë trajneri i portierve. A, e kuptoj. Përshëndetje. Përse jeni sot këtu? Unë kam ardhur sot këtu të flasë për defektet e sportit shqiptar, si dhe për të gjithë... Më falë, kush pyet për sportin? Kush pyet? Në fakt, aje ka që kush do t'ja di, do me thëmë për sportin e Shqipëri, zoti Çajniku. Ju për shëmbull, zoti Çajniku, ndjeni krenar që keni qenë pjesë e futbolit dhe vazhdoni t'jeni pjesë e futbolit në Shqipëri? Unë nuk ndjem krenar që jam shqiptar. Do me pastaj për sportin shqiptar. Dhe kjo shpresë më ka humbur që kur erdhi një presidenti në zyrën time, dhe modhi një zarf, unë sa shdoj një lek. Kur hap, a i kështë bërë formacionin e ekipit, me 8 mbrojtësa dhe 2 sulmues. Në shumë si ka mundësi, nuk i bëlqente me sfëshorët. Më falë, tani, a jeni ju trajner? Tani, që lidhje ka të vi presidenti dhe t'japë formacionin? Tani, më vjen keshë. Si presidenti, po unë jam i punësuar, ati do beshtë më thot a i, më kupton? Dhe një ditë më tha, mund të luash dhe ti, tha, ke qefë si mbrojtës, më bëlqene mbrojtës. Është të zemë, sporti është për qarat. Po mirë, mirë, sporisht, zoti Çajniku, ndoshta a i ka bërë një shaka për t'ju ngritur moralin si ekip, me ndoj unë. Po tani shakatë nuk bërë në këtë formë, se ta shime një tasje babë që janë sportistët, nuk janë shakara. Sportistët tani tasje babë, dhe duke të fusha kalë dremdo, dhe duke si gurë bari. Edhe, kur ju vete topi, thonë, o bo bërë në erdi topi sportistët, ishte të meshtë. Pra, sportistët tani jetojnë vetëm një tasje babë. Të lajmë i gjeni vetëm 1.035.5 MHz. Kam një pyetje tjetër për ju, zoti Çajniku. Po, kategoritë e tjera, për shembull, kategoria e parë, që mund të nga thoni? Më falni, unë doja t'ju dhuroja edhe një top, por neve si klub, vetëm një top kemi dhe nuk në mundësi që t'ja dhuroja. Tani, përsa i përket kategorisë të parë, është më tepër për Qarallin. Luanim në Librasht. Jo, këtë dëgjojni se është si histori interesante, mos gjatëm shumë qua, po s'ka problem. Sport Zdroms, gjuan, më falë një sekundë, gjuan një mbrojtës, edhe në bje topi në lumë, në lumin e Librashtit, prit në të dilë të topi, prit dërsa e rëdhën peshkatarët e Librashtit e nëzorën. Ja, vështitën e luan në Rogozhin. Oj, topi lagur, gjuan, njerë, e zëjatë mbrojtësin tonë në kokë, i ratë fikëtoj. Kure ngritën atë mbrojtësin tonë, pjutje, sa me sa jemi, sa është rezultati, të është të qëndikë. Me të vërtet, ja, këta e mine. Sa me sa ishim? Kobra. Më duke se 2-2 për ata. 2-2, e kuptoj, po për topi. Si topi? Topi pra i që e mori lumë. Jo, jo, topi në si klub, ja falim Rogozhinës, se ata e gjetën, pulumbarët e rele. E kuptoj, e kuptoj. Për fakt, ne kemi një lidhje direkte me qytetin e Koplikut, aty ku po zhvillohet ndeshja, zoti Gjon, më dëgjon. Përshëndetje të ndëruar Sportbash. Përshëndetje, zoti Gjon. Mirë se keni ardhur në 1.035. Tu në fushën e Veleçikut dhe gol. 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 Ka shpejt. Ka shpejt. Po mos çudit gol. Gol. Gol Smiley dhe gol prap dhe tre kanç. Po si më pasi gol nga porta në port. Se s'po e kuptojmë. Smiley dhe gol edhe tre kanç. Edhe gol edhe tre kanç. Edhe gol edhe tre kanç në 1.035.5 MHz. Për kë? Smiley, Vega, Sana, Pisha, aty del Thana për para Pisha, Hacen Kupula, Mani, Molla Darda, Gjuan, Smiley dhe gollu e tre kanç! Më falj, një të përshdimojt nesha. Ta se kur janë në pyllë, më që janë këmë vjemë. Me gjithë top pyje, që të ndodhi? Josh! Po s'ka ken josht! Jasht? Jasht? Dhe gollu! Gollu! Gollu në 1.035.5. Zoti Gjon, më dëgjon? Dhe gol dhe tre kanë që ju të gjëj. Dhe gol dhe tre kanë që po shëmua. Zoti Gjon, sa është ndeshja në këtë moment? Sa është ndeshja sepse po bëjnë gjitha gola dhe nuk po e kuptojmë? 9-0 dhe gol! Gol dhe 10-0, apo jo? Nuk jetë një nga rezultatet, një rezultat shumë i thellë për... Më falë një sekund, Zoti Gjon. Po? Ti ti bëjnë pjotirë. Zoti Gjon, më... Urna, urna! Më dëgjon? Po? Kini ju atje në Veleçik, lumë, në futbolin?
Jo, vetëm liçenin e kena larg. Po, po, çani kokë su lagen top aty. Zoti Gjon, ju lutem prisni në linjë pasi kemi lidhje direkte me qytetin e Ersekës, aty ku po zhvillohet një tjetër ndeshje kategorisë së parë. Erti, më dëgjon, Erti. Përshëndetje nga qyteti i bukur i Gramozit. Përshëndetje nga 1030. Nga qyteti i bukur i Ersekës. Ndërsa nuk ka statuar akoma për skak të rrisjeve të shumta të dëborës. E kuptoj, më lidhem përsëri me zotin Gjon. Zoti Gjon, më dëgjon. Vazhdojmë, zoti Gjon. Dhe gol! Gol! Gol përsëri. Kjo është rik gol, zoti Gjon. Kjo është deshje me emocion. Smiley! Smiley! Aty hepaj! Del hepaj! Lexuan! Dhe gol! Ja. E, hepaj gol! Hepaj gol! 1.155. Jo është për tre kanç! Jo është për tre kanç! O që vor ga humbur Bega! O që vor ga humbur Bega! Pa një bëri gol apo... Jo Bega! Mos Bega! E, zoti Gjon, e bëri gol apo jo, se nuk po ju kuptoj? Bega, Bega, mos! Zoti Gjon, bëri gol apo jo, se nuk po e kuptojmë, jashtë tre kanç apo gol? Dhe gol! Gol! Gol Bega! Gol Bega! Ka riparuar Bega aksionin e quar dëm pak minuta me par dhe gol! Bravo! Zoti Gjon, ju lu ku shënoj kësaj radhe, ku shënoj kësaj radhe? Smiley, gol dhe tre kanç! Gol dhe tre kanç, Smiley! Edhe gol edhe tre kanç në 1.35.5 megahertz, Smiley! Unë jam duke i mbajtur shënim se si shumë gol apo shënojnë. Ecën guri, ecën guri, shtylla dhe gol, Gjuan shtylla gol, shtylla ka shënuar gol dhe tre kanç, gol dhe tre kanç. Gol shtylla më tha zoti Gjon? Po, është lojtari me një emër shtylla, gol dhe tre kanç. Gol shtylla. Dhe këtu për bol kam Gjon Kolen, kapitenin e Veleqikut vitit 86. E moj mënë si tash kur tonë stadiumi i drejtohi. O Gjon dona gol, o Gjon dona gol. Dhe gol e epaj, gol, gol dhe tre kanç. Zoti Gjon, ju lutem pasi kemi përsëri në lidhje nga Erseka direkt Ertin. Erti. Erseka Club Futbolis, na dëgjoni apo jo? Nuk është se ka startuar ndesja këtu në Erseka. Po, ju lutem birini telefonit sa më spes se në ambaroj oferta. Kuna mos më kujtoni këta të Ersekës, se disa të ndyrë janë këta tifozat. O vajtëm turizme atje të flinim në me sportistët, ata me ma trafik të rënatë, sigur punonin. Gjila sportistët fare, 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 fare. Do rikëtemi, do rikëtemi. E themë, dhe njerë përsërin e kod plik, ati ku do dhe zoti Gjon, zoti Gjon, më dy Gjon. Dhe gol, e cën Panushi, topin e ko, përsëri gol, dhe gol dhe tre kanç. Manushi. Gol dhe tre kanç. Manushi. Manushi, bashk me hepa, jo, Palushi. Palushi. Idrizi, apo jo, jo. Me falni se shumë e mështirë me një vlojtartë, janë shumë kalandoj mbi 100 vetë, bashkë me dy policë rogore dhe 3 vetë që po presim rrugën aty, dhe gol! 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 Hepaj, prap! Kushe noj? Hepaj! Hepaj! Jo, më falni, Bega! Bega, Bega. Pra tre gola hepaj, tre gola Bega. Ashtë pozicion jashtë lojet, o që vorë ka humbur Bega! Zoti Gjon, zoti Gjon, ju lutem, përse kemi përsëri direkt lidhje nga Erseka, ju lutem, prisin e linjë. Erti, 3-0 për Gramozin, 3-0 për Gramozin, Gramozi fiton, Gramozi kampion, Gramozi fiton. Më falë, si 3-0, si 3-0, pasi ju para 2 minutash nuk e kishin ndesur ndeshjen akoma, ndërsa tani 3-0. Akoma pjesë e parë, bet. Fitoria u morë në tavolin, afrofe, 3-0, Gramozi kampion, Gramozi fiton. Falemderit, Erti, falemderit, një dhe ju përsërit me zotin Gjon, zotin Gjon, më dy Gjon. Dhe gol! Gol, hepaj! Jo, o, që farë ka humbur Bega! Mos Bega, mos! A Bega, pse Bega? Jo Bega, mos Bega! Ore, pse se nëzirëni këtë Begën, e bërë një pyetje drejtë këtu live, pse nuk e nëzirëni këtë Bega, e se përbëm vetëm gola? Dhe gol dhe tre kanç! Dhe gol dhe tre kanç! Me minute në 90, dhe gol dhe tre kanç! Zoti Gjon, sepse jemi drejtë fundit e emisionit edhe nuk kemi koju, lutem. Shumë falemderit për emocionet që na dhuruat sot në 1.35.5. Ne po e mbyllim emisionin duke i uruar natën e mirë. Dhe gol dhe tre kanç, Bega, që nërë për sëri, Bega! Dhe gol dhe tre kanç! Po e mbyllim, zoti Gjon, po e mbyllim emisionin, zoti Gjon. E dhe kësaj gol dhe tre kanç, ma se mbyll, gol dhe tre kanç, dhe gol dhe tre kanç, Bega! Nuk kemi ko, nuk kemi ko, zoti Gjon. Zoti Shajniku, falemderit që ishit me ne sonte në studio. Gol! O, që farë ka humbur Bega! O, Bega, Bega! Aksa, shumë i bukur, e imaginoj. Mos, Bega, jo, Bega! Shumë falemderit, zoti Shajniku. Bega, shtu, Bega! Shumë falemderit. Bega, mos!
Dhe gol! Dhe trekan! Do se ne po e mbyllim emisionin, zoti Gjon. Dhe gol dhe trekan! E po do e mbyllim tani, zoti Gjon. Mirupafshim! Mirupafshim dhe trekan! Dhe gol! Dhe mirupafshim! Gol dhe trekan! Mirupafshim! Mirupafshim! Ja për të e thash për kaq. Zoti Çajniku, faleminderit që ishit me ne në studio. Është krajsi për ne të dytë, ju kishim ju këtu. Shumë faleminderit. Faleminderit juve, po unë s'fola fare. Një fjalë të fundit. Gol dhe tre kënç. Dhe kështu me këtë gol dhe tre kënç, mbyllet dhe emisioni jonë. Faleminderit që ishin me ne. Mirupafshim. 35.5 MHz.